Barnat që tregtohen në farmacitë tona kanë mësuar ulje me 25% gjatë 3 viteve të fundit. Drejtori i Qendrës Kombëtare të Kontrollit të Barnave, Besnik Jakaj, në një konferencë për shtyp, u shpreh se ndryshe nga sa po spekulohet ditët e fundit, çmimi i të gjitha barnave ka ardhur duke u ulur. Në disa medikamente madje ulja ka arritur në 50%. Barnat në 2 vitet e fundit, si pasojë e liberalizimit të procedurave që ka bërë qeveria dhe institucioni jonë, si pasojë e shtimit të alternativave dhe rritjes së numrit të barnave dhe kompanive farmaceutike në treg, ka ardhur në ulje dhe ka pas një rënje të ndjeshme, domethënë që varion deri në 20-25%. Por duhet keni të qartë që çmimi cif i barnave është në euro dhe bari në Shqipëri shitet në lek. Kur ka raport inflacioni dhe luhati të lekut me euron, pastaj ka ndryshim çmimi. Për të mbajtur tregun farmaceutik në kontroll, QKKB ka vijuar kontrollet e përpasoj ka ndëshkuar disa subjekte. Për 2 muajt e fundit janë penalizuar rreth 12 subjekte farmaceutike, qoftë për mungesë të drejtuesit teknik dhe qoftë për tregtimin e barnave pa pullën e kontrollit. Pulla e sigurisë, e cila është e detyrueshme në të gjitha barnat që tregtohen në farmacitë tona, ka edhe çmimin për të shmangur kështu abuzimin e farmacistëve.